Të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga zona e Bendës. Kam udhëtuar rreth 20 minuta nga Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë, për të ardhur mbas maleve të Dajtit dhe pikërisht këtu, në zemër të zonës së Bendës, zonë që ndodhet mas vargmalit Krujë Dajt. Më në veri, zona e Bendës kufizohet me Kurbinin, në lindje me zonën e Matit, ndërsa në jug me Shëngjergjin ose e thënë ndryshe me Tomadhen. Na nderon me pjesëmarrjen e tij në emisionin Gjurmët zoti Azem Nela, i cili është një banor me origjinë nga zona e Bendës dhe pikërisht nga zona e Selitës. Na ndiqni për më shumë në emisionin Gjurmët. Zoti Azem, faleminderit që pranove ftesën time, ftesën e emisionit Gjurmët për të bërë një emision, të realizojmë një emision për zonën e Bendës. Aktualisht, me sa më thatë pak më parë, ndodhemi në zemër të zonës së Bendës, një zonë që ndodhet pas krahëve të malit të Dajtit, apo jo? Ku ndodhemi aktualisht, zoti Azem? Aktualisht ndodhemi në fshatin Shupal Kodër dhe është zemra e Bendës. Poshtë kemi vendin që quhet ku bëheshin kuvendet e Bendës, Katrije. Pra, përballë nesh poshtë në, po, në zonën më të ulët. Katrije, afër Zallbastarit, e ku merret Zallbastari, quhet Katrije. Po. Domethënë katër ije, ku sepse ishte afërsisht në qendër të krahinës së Bendës. Po. Azem, zoti Azem, zona e Bendës me sa shoh gjeografikisht ndodhet e rrethuar me maja malesh, apo jo? Mund të bëjmë një shpjegim gjeografik? Atëherë, krahina e Bendës, Malësia e Tiranës ka dy krahina etnografike të njohura, që është krahina e Bendës dhe krahina e Tomadhesë, ku përfshi qendra është Shëngjergji. Ndërsa qendra e zonës së Bendës ku ndodhet? Zallbastari. Zallbastari. Zallbastari, qendra e kësaj zone. Kjo zonë përfshin 13 fshatra, nga të cilat 10 janë i merr Tirana dhe 3 i merr Bashkia e Krujës. Po. Kur e ka zanafillën e emri Bend, zoti Azem? Benda në vitin 1000 në shkallën e Tujanit, po, është zbuluar varri familjar i Mihal Skurës që daton vitin 1201. Është varri. Benda përmendet edhe para këtij, edhe para kësaj date. Pra Mihal Skura ishte një zot, zot i këtyre pronave këtu. Ishte me titullin Sevast të asaj po, kohe, po. Që në gjuhën shqipe i korrespondon si kryetar krahinor. Krahinor, i kësaj krahine. I kësaj krahine dhe i edhe, edhe merrte edhe disa fshatra të Tiranës e të Krujës. Unë do të thoja, do të bëja një përshkrim të shkurtër gjeografik po. të Bendës. Benda nga pjesa veriore kufizohet me Kurbinin. Po. Nga pjesa jugore kufizohet me Tomadhen, po. që është Shëngjergji. Po. Në lindje ka lindje përballë nesh. Po, përballë janë mbas maleve, sepse është e rrethuar nga male, është zona e Matit. Kurse mbrapa malit të Dajtit dhe malit të Bjeshit, edhe vargmale Krujë Dajt që janë këta, është komunat përkatësisht të Zall Herrit Edhe komuna Dajt. Konkretisht pas teje Azem është mali i Bjeshit, apo jo? Po. Pak më majtas është shkalla e Tujanit po. dhe mali i Dajtit. Po. Kjo ka qenë që në antikitet, ka qenë pjesë lidhëse, po thuash, e, e gjithë zonave të veriut me Shqipërinë e mesme, ku përfshi, ku ishte kryesore rruga e Arbrit, si, siç njihet, dhe këtej kalonte për të shkuar që nga Durrësi, e deri në Dibër, kështu rruga e Arbrit. Po. Domthon që është që sot, domthon pak a shumë edhe itinerari i rrugës sotme është i, i të njëjtës rrugë të vjetër antike. Po, Azem. Prandaj ka marrë dhe emrin rruga e po, Arbrit. Po, Falenderoj për këto shpjegime të para. A a mund na thoni diçka për origjinën e fjalës Bend, pra krahina, zona e Bendës? Tashi simbas shumë varianteve, uh mhm. -huh. fjala bend, në kuptimin etimologjik, paktën ka shumë variante, po unë vlerësoj tre, tre variante të emërtimit. Po. E para është që kjo zonë ka përdorur fjalën e nënkuptuar, që quhet që i thonë bende. Dhe populli i thotë mos më fol me bende, më ka rraf me bende, domthon me fjalën e nënkuptuar. E dyta është që këtu ka qenë një prift katolik me shumë famë që e kishte emrin Bendi dhe mendohet se dhe për nder të tij, ashtu siç e kanë marrë emrin, për shembull nipi i tij ishte Pali, ku kemi fshatin poshtë që quhet Shënpal. Po. Më tutje është fshati Shëngjin. Domethënë ka qenë si traditë që emrat pra, e e e me, me që për nder të këtij prifti mori dhe emrin zona Bend. Dhe një variant tjetër është që Bend simbas fjalorit etimologjik do të thotë tokë mbrapa malit. Bendën. Azem, për të vlerësuar për zonën e Bendës janë dhe disa shpella shumë të famshme, të njohura. Po është mali ka rreth 12 shpella, po ajo shpella që është më e famshme është shpella e mirë, për të cilën them të flasim kur të shkojmë te shpella e mirë. Ndodhet në malin e Bjeshit? Në malin e Bjeshit. Ka rreth 12 shpella. A mund të shkojmë së bashku atje? Po. Po. Atëherë shkojmë. Po. Po. Të nderuar teleshikues, pasi kemi përshkruar një rrugë nga kryeqyteti i Shqipërisë Tirana, nëpërmjet shkallës së Tujanit, kemi bërë një ndalesë në Kodër Shupal, ku kemi zhvilluar një intervistë të shkurtër me zotin Azem Nela, i cili po na shoqëron për të bërë këtë emision në zonën e Bendës. Tani nga fshati Besh Livadh, po nisemi për në Shpellën e Mirë, e cila ndodhet në lartësi të malit të Bjeshit. Këtu ndodhemi në 600 metër mbi nivelin e detit. Rruga për në Shpellën e Mirë zgjat rreth 40 minuta në këmbë. Na shoqërojnë dhe disa banorë të zonës në rrugëtimin tonë për në Shpellën e Mirë në malin e Bjeshit. Na ndiqni për më shumë në emisionin Gjurmët. Të nderuar teleshikues, kemi rreth 30 minuta që jemi nisur nga fshati Besh Livadh me destinacion Shpellën e Mirë. Po bëjmë një pushim të shkurtër, pas nesh ndodhen Mali me gropa, si dhe fshati Selitë. Njerëzit nga shëndeti, kur qënë si mola, njerëzit nga shëndeti. Nga fshati Peshlivadh kemi udhëtuar nëpër një shteg malor i cili kalon nëpërmes malit të Bjeshit deri në lartësitë maksimale të tij. Dhe ja ku ndodhemi në Shpellën e Mirë. Lorenc, sikur e biseduam më poshtë, kemi marrëm rrugën drejt malit të Bjeshit dhe afër majës së këtij mali është Shpella e Mirë, që i thonë. Natyrisht rruga është pak malore, por e kalushme për njerëzit. Dhe këtu kjo shpellë ka historinë e saj mijëra vjeçare, që ditën e Shëngjergjit njerëzit vijnë pa rënë dielli, duhet t'i zejë te shpella për të pasur mirësi e begati në familjet e tyre. Në të njëjtën kohë, në qendër të shpellës është një burim ujë dhe njerëzit vinin edhe për t'u kuruar, merrnin ujë nga ky burim dhe jo i dërgonin të smurëve. Nga ana tjetër lejnë edhe rroba e, e gjëra që me qëllim që të shërbejnë, që kur t'i veshin të smurët, domthon ka marrë frymën e shenjtë për shërim. Është një shpellë mijëra vjeçare dhe natyrisht të gjitha shpellat horizontale janë bërë të shenjta sepse njerëzit kanë jetuar në këto shpella. Sepse njeriu i lashtë ishte pa banesë dhe ishte i i sulmuar nga kafshët e egra, nga fiset e ndryshme, nga kushtet e natyrës. Kështu që vendosi që të sistemohej nëpër shpella. Natyrisht kjo është një shpellë shumë e vjetër dhe Malësia e Tiranës, sipas të dhënave arkeologjike dhe historike, është e banuar që në kohën e Paleolitit. të lartë, që në procesin e antropogjenezës korrespondon me njeriun e Kromanjonit dhe llogaritet rreth 40.000 vjet përpara dhe me njeriun e Kromanjonit merr fund procesi antropogjenezës për t'ia lënë vendit Homo sapiensit dhe masnej fillon diferencimi i racave njerëzore. Natyrisht Malësia e Tiranës ka historinë e vet, sepse vitet kalonin, shekujt e mijëra vjeçarët kaluan dhe në periudhën e Neolitit që i korrespondon rreth 7000 8000 vjet përpara, njerëzit filluan që të ndërtojnë banesën e tyre të thjeshtë dhe vinin e kujtonin banesën e vjetër. Edhe kështu brez mas brezi e shekull mas shekull, këto shpellë pak a shumë të gjitha shpellat horizontale që janë të banueshme janë të shenjta. Tirana, shekujt e mijëvjeçarë do bënin punën e tyre dhe do fillojte diferencimi i racave njerëzore, krijimi i shoqërive dhe ne kemi qytetërimeve të lashta, që ne përfaqësohemi me qytetërimin Pellazgo-Ilir dhe Tirana përfaqësohet me qytetin ilir të Dorzit që është i shekullit 4 para erës sonë për të vazhduar mbastaj me sistemin e Kalave që këtu ke shkalla e Tujonit, është kalaja e Tujonit, është e shekullit 6 para erës sonë, që ka lidhje me kalanë e Priskës, edhe ajo është e shekullit 6, bile aty përpunoheshin edhe metale e, e qeramikë, dhe kalaja e Priskës që, e, e, që është në Rrëzë të Dajtit, që është Tirkan, është në lartësinë 1200 metra mbi nivelin e detit, dhe mendohet se është edhe një ndër versionet e emrit Tiranës, nga kalaja Tirkan e, është eliminuar K dhe ka, ka dalë Tiranë. Kjo është në vargmalin Dajt Krujë, në malin e Bjeshit, pak pa arritur në malësinë, në majën e malit, që është rreth 1300 metra, është mali i Bjeshit. Gjatësia e saj është 127 metra dhe gjerësia vijo sipas segmenteve nga 10 deri në 15 metra gjerësi. Në qendër të shpellës pikon një burim ujë Dhe pikërisht nga ky ujë është ajo që diskutuam, që, që fla, thamë që njerëzit marrin nga ky ujë për të shëruar sëmundje të ndryshme. Hutën po i tha një zani Isuf pula po bre dysja bani Ja shkrep pashës po ke xhamadani Kshtu pro pushka po bre ko fillue I zil bruzi bre. Të nderuar teleshikues, ndërsa këtu ndodhemi në një nga majat e malit të Bjeshit. Pas nesh është mali i Dajtit, në jug është kryeqyteti Tirana dhe në të djathtën time ndodhet zona e Bendës. Këtu neve jemi afër majës së malit të Bjeshit, cili është 1300 metra. Pra që ndodhet në këtë krah. Në, ne jemi në lartësinë 1250 metra mbi nivelin e detit dhe këtu shpaloset komplet pamja shumë e bukur e Benës, që nga Qafshtama e deri në majën e malit me gropa, përballë duket kryeqyteti, Tirana që sot, që sot është edhe një ditë e bukur dhe Tirana është hera parë që e shoh pa tyme pa kështu. Dhe siç e thamë që Benda përbëhet nga 13 fshatra dhe në rrugën e vet të historisë ka lënë gjurmët e saj në histori. Përmendëm familjen Skura dhe unë do të vazhdoj me këtë familje, pasi ka qenë nga familjet më të rëndësishme të zonës së Benës dhe unë këtu desha të citoj një studim të profesor Pëllumb Xhufit. Po. Mund ta citoni, po? Po. Profesor Pëllumb Xhufi thotë, kemi bërë përpjekje për të vërtetuar se bërthamën e Principatit të Arbrit në shekullin e 12-13 e përbënte pikërisht krahina e Bendës. Po aty, kemi hedhur tezën se sipas së cilës princërit e Arbrit, Progoni dhe bijtë e tij, Dhimitri dhe Gjini, i përkasin familje të mirënjohur Skura, nga ajo trevë. Pëllumb Xhufi, Studime historike, 2010, faqe 16. Kjo është një dhënë historike shumë e rëndësishme për këtë po. zonë. Të njëjtën gjë, pak a shumë përmend edhe profesori Kristo Frashëri, po. në volumin e dytë, Historia e Tiranës, pak a shumë janë të njëjtat të dhëna. Dhe dua të them se Bena përmendet edhe nga një studius kroat, Milan Suflaj, në veprën e tij Serbët dhe Shqiptarët, përmend sufraganin e Bendës, kjo është një e dhënë e vitit 1363, dhe ai thotë se sufragani i Bendës varet nga kisha e Shën Gjon Pagëzorit, në që gjendet në Mojsit dhe në varësi të kësaj kishe janë 17 famulli. Tregon për një periudhë që këto zona po, kanë qenë të besimit katolik, apo jo? Natyrisht. Të gjitha zonat kanë qenë, në ato kohëra kanë qenë të besimit katolik. Dhe këtu ka filluar mas vitit 1400, ka fill, 460 bile, mas po. vitit 1400 ka filluar procesi i islamizimit dhe mund të them se është nga zonat që është islamizuar më vonë. Gjithashtu, kjo zonë gjatë historisë ka nxjerrë dhe figurat e saj, të cilët nuk iu kanë nënshtruar si zonë ka qenë nën sundimin e quhesh si viset e Skënderbeut dhe nuk iu kanë nënshtruar pushtimit turk dhe asnjë pushtimi tjetër. Këtu në këtë zonë janë bërë luftime të ashpra dhe kanë ngelur të vrarë, për shembull në në Seli të Malit në vitin 1852 është vrarë kryeregjistruesi turk Haxhi Aliu nga Veli Alla. Dhe Pasi në, në këto vite Turqia kishte mungesë në ushtarë dhe kërkoi të regjistrimin e fëmijëve që në djep. Për t'i çuar në nizam po, më vonë. Për t'i çuar ushtarë në nizam më vonë dhe kështu që fshati Selit vendosi që nuk do t'i hapin djepet. Ai kryeregjistruesi nuk pranoi dhe i koinçidoi djepja e parë e Veli Allës dhe ai nxori Alltin Bishtolli, thoshin atë kohë dhe e vrau. Dhe kënga thotë, Veli Alla, burrë i zi, nxjerr bishtollën nën Zhuli, fort po matet kujt i bi, Haxhi Aliut bri e mbri. Kënga masnej vazhdon e, për për treguar që djepet nuk hapen janë këtë bidat nuk e ban Selita meqë zhveshmit janë djema çika. Këtë bidat nuk e man veni, i madh e i vogël një është nderi. Zonat kanë qenë dhe të lidhura shumë bashkë. Domethënë Benda Thomadheje që është një krahinë tjetër e Tiranës dhe Çermenika ë flitet për një betejë të bërë në vitin 1902 edhe kënga thotë ë Tre krahina me bajrak kanë rrethu dy bimbash. Dy bimbash, dy bajraktar ishin turq e zullumqar. Po. E ka plot ngjarje historike. Është një tjetër figurë patriotike e zonës që doshit të tregonit? Zona jonë ka pasur edhe figura të cilat kanë qenë figura patriotike, kanë dhënë edhe kontributin e tyre në, në lartësimin e vlerave të krahinës Bendës. Për shembull, përmend Islam Tufa nga Selita e Malit, ka qenë deputet në asamblenë e Ataturkut, në asamblenë popullore të Ataturkut dhe ka qenë zëvendësministër i financave. Që në, në Portën e Lartë. Në Portën e Lartë Turqi. Një tjetër figurë e madhe e zonës së Bendës, të cilit profesor Kristo Frashëri tek historia e Tiranës i kushtoi një kapitull të veçantë. Ky ka qenë bejtexhi mjaft i dëgjuar që sot vjershat e tij janë futur dhe në tekstet shkollore dhe janë të njohura gjithandej, ka shkruar, ka rreth 200 strofa. Po. Zenel Bastari i takon vitit 1765-1840. Po. Dhe unë duhet të citoj disa nga këto strofa. Po. Disa nga këto strofa. Botën kam zgjedh për shpi, Tokën e ftohtë e kam nanë, qielli m'u ka bo çati, vllazën e motra gjithë dynjanë. Sa është numri i intelektualëve që ka nxjerrë zona e Bendës ose në veçanti fshatra të tjera të kësaj zone? Kuadrat të larta të kësaj zone janë të shumtë. Po. Për shembull, unë mjaft nuk e di me thonë drejt numrin e përgjithshëm të kuadrave të larta, mjafton të përmend që Selita, Po. Vetëm fshati Selitë ka 168 individë që kanë mbaruar shkollën e lartë. Kanë nxjerrë tre akademikë. Po. Seit Mancaku është nga fshati Shupal. Beqir Meta, dekani i Akademisë Ushtarake Agim Sula, që për fat keq këtë vit ka humb jetën si pasojë e Covidit. Gjithashtu, ka një, janë 25 kuadra të lartë mjekësorë. Vetëm fushën e mjekësisë. Vetëm fushën e mjekësisë në zonën e Bendës dhe unë dua të përmend këtu doktorin e shkencës Reshat Koçi, i cili ka qenë dhe drejtori i qendrës spitalore universitare Nënë Tereza. Unë duke qenë se merresha me studimin e pasurisë e trashëgimisë popullore në fushën e mjekësisë më ka takuar që të shfletoj shumë tekste dhe në këto tekste përveç të tjerave të kishte dhe materiale të tjera që mu më tërhiqnin vëmendjen dhe arrita që në vitin që në vitin 1990 bëra një shkrim historik për krahinën e Bendës. Meqë më jepet rasti, dua të falenderoj Ibrahim Kabilin dhe Hysen Hysën, po. të cilët kanë shkruajtur bend, librin Benda në rrjedhën e historisë, po. si dhe Medi Hoxhën, i cili ka, ka shkruar, dërguar për botim një e, ka bërë një studim të veçantë vetëm për fshatin Selitë. Po. Pra, zoti, zoti Azem, pa, pa dyshim që kjo ishte pika kulmore e emisionit Gjurmët që, që ju na shoqëruat nëpër disa zona të Bendës, por si mbani ju lidhjet me Bendën? Ju jeni me origjinë nga Selita. Pra mbani lidhje të vazhdueshme me banorët? Selita është është fshat që është pjesë e Bendës. Po. Po në përgjithësi mbani lidhjet me banorët e Bendës? Patjetër që i mbaj lidhjet, unë kam bërë dhe një në një fshat tjetër, këtu kam bërë një shtëpi në Beshtë dhe vi 3-4 herë në javë dhe ja do t'i bëjsha një thirrje brezit të ri që duhet të jenë krenarë që janë në një zonë si Benda, e cila. Ka bukuritë e saj fantastike dhe tashi me ndërtimin e rrugës së Arbrit do të marrin një zhvillim të paparë. Pra, ta kenë të jenë krenarë që janë nga kjo zonë dhe të punojnë për këtë zonë për ta lartësuar akoma më shumë. Ju faleminderit juve për intervistën, sepse e kisha në memorien time e kisha që dojsha me fol disa llafe për për këtë zonë. Natyrisht nuk arrihen të thuhen të gjitha, por them se diçka kemi thënë që Benda të lartësohet aty ku e meriton. Po, zoti Azem dhe unë të falenderoj sinqerisht përzemërsisht që u bëre personazhi kryesor në emisionin Gjurmët, të tregoni të cekim disa aspekte historike, gjeografike, kulturore të zonës së Bendës. Faleminderit shumë. Ju faleminderit. Këtu i ka ardhur fundi emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Ju kujtojmë se folëm për Bendën, zonë e cila ndodhet pas vargmalit të Dajt Krujë. Nëpërmjet rrëfimit që dha për ne zoti Azem Nela, bir i kësaj zone. Nga mali i Bjeshit që i takon vargmalit të Dajt Krujë, nga unë Lorenc Shehu, faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në emisione të tjera.